Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Roland Bejko, vijon me turin e tij të takimeve me banorë të zonave të ndryshme të kryeqytetit. Së fundmi, ai zhvilloi një takim me banorët e ndroqit dhe shprehet se është e pakuptueshme se si Bashkia e Tiranës i kalon në arrest duke mos ju ashtruar 5 km rrugë. I kalon në fshatrat, kaq pranë Tiranës, 25 km nga Tirana, 5 km nga rruga kryesore, i kanë lënë pa rrugë dhe janë boshatisur. Dërkohë që ka gjithë këto pasurime të cilat ti mund të zhvillosh ekonominë tënde shtëpiake dhe të pasurosh. Ose ti jetosh mirë, nëse posu bëri pasur do jetosh mirë. Jeton mirë, po. Jeton mirë. Jeton. Dhe kjo është e pafalshme, është e patolerueshme. Në 90-të na prindërit tanë na thonin që inshallah bëhet mirë për ju. Po, fikse. Edhe morëm rrugët ne që më bëm më mirë. Por në 2023-shin po kemi më bëk të bëhet. Po na ikën fëmijët edhe po themi që inshallah po bëhet mirë për ata. Po po sjem ne që me kthy këtë lloj sistemi, që vetëm ngjyrën ka ndryshu, që ose dje ishte i kuq, sot e ke të kuqërem, pa përse gjaketës që veshin, po si ne, po si dojnë në zotë ne, atëherë ne, më mi ju i kim gjithë, e tja lemë të kërë të bënë qef, që të punojnë dhe pak në ta, të ikin punojnë vetë ta, që të hanë po vetë, mos punojnë ne për ta. Këtu më ndërtojshin në bujtina sa të duash, dhe naturisht, Bashkia ka për detyrë që ti bështesin e të është e përkërpojnë saltanete të mëdha. Bejko e cilëson si të qëllimshme mungesën e rrugve në këto zona, duke dhënë edhe arsyet e ti. Saltanete të mëdha janë privilegjë vetëm një elitës politike, që në ngellë aty, Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta, që i rakët e tyre që bëjnë spektaklin politik, bëjnë si kur punojnë për fshatën në dikte, 1 milion euro, në 190 milion euro që ka bugjetin bashkia, 1 milion euro e ka investuar për fshatin. Asi gjithë qeshara këtë. 10 milion euro je bashkia për incenatorët që nuk janë punë. 10 milion euro në vitë. Këto janë shumë, dhe me të të frikshme për bashkin, përko që fshatërë dike gjitha jashtë sistemi. Situatë në cilën një gjithë Shqipëria, prandaj ne e themi që edhe me këtë rastu drejtojme dhe gjithë qytetarëve që në të gjithë. Që ndryshoj situata e fshatra, duhet ndryshoj mentalitetin, po të bemi të gjithë në një mendje që këtë klasë politike 32 vjeçare si çfarë vet po është një klasë politike. Ne kemi propozuar që zona e ndroqit të jetë nga zonat me e lira ekonomike, që do të thotë që për shumë vite do të jetë pa taksa.